New Generation. 7 vjet historie suksesi garantuar. Programe studimi ambicioze europiane në mesazheri estetiko kuruese, estetike avancuar, parukerie avancuar, nail artist, make-up artist. Staff akademik me formim shkencor dhe profesional. Partneritet me institucione arsimore dhe kulturore. New Generation i jep mundësin çdo studenti për të qenë pjesë e modës dhe spektaklit. Për regjistrime kontaktoni në 42 22 18 40.